Peisazhi dhe natyra shqiptare janë mus frymëzimi për piktorin e njohur Rakip Shabani. Shtektimin e tij nga veriu në jug, në gjirin e natyrës, e sill në Galerinë Kombëtare të Arteve. Peisazhi e Maqeps dhe cilëson të bukur në çdo kohë. Më i bukur është se sa kur peisazhi shqiptar, peisazhi nuk është njerëzit shëmtojnë. Mesazhi që artisti dëshiron të përçojë te publiku është bukuria dhe drita, të cilën e sjell në peisazhe, si dhe të ndarë në disa cikle, ato të portreteve, të ndacakëve dhe etnografisë shqiptare. Fabula është ky, edhe është kjo, bukur. Njerëzit kur të vinë këtu të mbushen me pakajër, të shlodhen nga ajo politike rëndonët. Në më thënë nga ajo politike cila në më thënë nuk zgjitha zgjë. Edhe për, le për artistët se që shkonë mëndja kur që egzistojnë artistët. 50 punimet e prezentuara i përkasin teknikës e akuarelit, të cilën e ka për zemër edhe pse aplikon shpesh edhe atë të vajit. Po është më fisnike, është shumë fisnike dhe është mërësisht e vështirë. është e vështirë për arsye se duhet të kesh një teknik, një mjeshtëri e këton dhe duhet të hedhësh mbresën më një herë se nuk pranon korrigjim. Në ekspozitën Bukuri, Rakip Shabani ka vendosur veten në pozicionin e Krishtit me apostujt, ku këto të fundit simbolizohen me pikturat e tij. Piktori me një eksperiencë mbi 40 vjeçare vazhdon të krijojë duke transformuar botën e tij të pikturës, ku ai bën një bashkëbisedim të ndjeshëm me ngjyrat, duke krijuar punime të freskëta dhe plot dritë. Krimtaria e piktorit Rakip Shabani tashmë ruhet në Galerinë Kombëtare të Arteve, në Galerinë e Arteve në Vlorë dhe në koleksionist brenda dhe jashtë Shqipërisë.